Riparimi pallateve të dëmtuar nga tërmeti i fundit të orë 2019 duket se ofron dy tablo të ndryshme në Durrës. Nga njëra anë janë deklaratat e qeveritarëve që flasin për ritme të shpejta të procesit të rindërtimit dhe nga ana tjetër protestat e banorëve. Qindra familje protestojnë për arsye që lidhen me ecurinë e këtij procesi. Të fundit që janë ngritur në protestë janë banorët e pallatit numër 1187 dhe 1188 të lagjes numër 16 ku banojnë 54 familje. Banorët ngrejnë problemin e mungesës së përgjegjësisë nga ana e pushtetit lokal përsa i takon rregullimeve të fasadës. Ata shprehen se kanë marrë dëm shpërblim vetëm për të rregulluar ambientet e brendshme të banesave, ndërkohë që muret e jashtëm janë të parregulluar duke çuar dëm çdo investim. Problemi që ndonë sepse këtu që ku është fillu me punu, për brenda, neve e kemi barë, në ka dhënë shteti, rëkollim për brenda, për jashtë a jo, kanë ly vetëm koridoret, kanë arë zotërit, kanë ly koridoret, mirë që i kanë ly, po dhe badiskop e koridoret nuk i kanë vënë. Kanar përndorët, fillon me banë, dhe ne pyesim, qërë do bëhat, sepse pallati nuk është normal, se po na futët ujtë brenda në faqen e këteshme, po futët ujtë. Neve kemi urë, dhe vetëm sa për ta lyrë. Po pëse më sot një për ta lyrë, për pa i bëhë asë një lojë, jo njerë, do të bëjmë me grafjato, pas ta e anëllun, nuk e bënë. Kaluan përndorët, dhe në pyetje e sipër, si bëhet me këtë? Do të thonë, ne çfarë doni të bëni privatisht? Privatisht, unë për veten time. Një tre familje e kemi vesh me tap kundrejt legëve. Për arsye të lagësive sa komplet lagësia dhe e lyen dhe ikën. Kemi marr lekët e tërmetit, e kemi ndërtu brenda, po e kemi të çarë nga jashtë dhe ne na hi ujti komplet brenda. Dhe kanë ardhur firma që kanë kontraktu këto, vinë duhet ta lynë vetëm me boj. Ne nuk e du me boj, ne du të ashu, me i marë faqen vetëm, me dësë dysh. Fillimisht të atë është i papanushëm, në thanë, mos rini brënda. Ne lekët i morëm, shfrytëzova lekën, regulova brënda, mora inxinjër, me inxinjër ndërtimi e ka marë. Dhe prapë ujim ka hyrë, shkova këtë gjithë zyrat, kam shku, bile dhe më thanë, erdi a inxinjër ndërtimi që më bori, u ankova, unë hajde të ashtë të tisë, këja shku izolu mirë palatin. Erdi, jo, tha, i ke nga, thosh nga të punëtore, i ke nga këto alpkom, ja, i hoqa, shkova në për zyra, gjithë në të slash vënd. Erdi ato i hoqin, prapë vazhdonë. Një tjetër banor e pallatit, ishpunojse bashkisë me profesion inxhinier ndërtimi, shpreh se vetëm lëria e pallatit nuk nënkupton riparimin e mirëfill. Sa kaq, vlerësuar me shkallën e dëmit DS2, të kësaj godine duket se pallati qëndron në këmbë nga investimet e vet familjarëve. Për punimet e brendshme i kemi dalë për zot vet, kurse për punimet e jashtme kanë ardhur kanë një muaj që sorollate me një vinç lëvizës dhe vetëm po e lyn. Bojatisje, vetëm bojatisje. Kush familje donë që ta bëjmë etap, me ato do pagoj nga 500.000 lek komplet për gjithë anën e tyre. Për 500.000 lek, unë nuk marrë këtë firmë, se unë ja shofë punime se si bëjnë, po marrë një firmë, si që shbo a i krau a ne, dhe s'kam nevojit kjo firmë të punoj aty ke objekti im, që unë se një fare. Ta shi puna është që sa për bojatisje mos zinë fare. Po tjetë se do të bëjmë etapë, ne bëjmë vetë privatisht, për të lyjë vetëm me thanë që për e lyjëm, sa me argju lekët këtë, që ose qeveria ka dhanë lekë për të bërë riparimin e pallati, kjo së quhet riparim. Kjo së quhet një komplet bojatisje e brendshme. Kur bjen shi, ka dhanë provat të gjithë e ju në ujtë i mrenë. Ato janë plasaritje që nuk duken, po ujti ka hyjë gjithë mrenë. Këto raste në qytetin e Durrësit po denoncohen ditë pas dite nga banorët dhe kanë një problematikë të përbashkët, mungesën e përgjegjësisë nga institucionet përgjegjëse.